5 zbulimet e muslimanëve që ndryshuan botën. Algjebra. Përderisa disa nxënës mund të kenë probleme me të kuptuarit e kësaj lënde, zbulimi i saj mund të thuhet se ishte kontributi më i madh i viteve të arta islame në botën moderne. Zhvilluar nga matematikani dhe shkencëtari i njohur Muhammed bin Musa el-Kawarizmi, i cili jetoi në vitet 780 deri 850 në Persi dhe Irak. Në një libër monumental për mbledhje llogaritjesh nga plotësimet dhe balancimet, ai vendosi principet bazë të ekuacioneve algjebrike. Sipas hulumtimeve, emri i librit mban në vete fjalën Algjabr, që do të thonë përfundim, nga e cila vjen fjala latine algebra, transmeton telegrafi. Në libër Al-Kawarizmi sqaron si të përdoren ekuacionet algjebrike me variante të panjohura për të zgjidhur problemet e botës reale, si kalkulimi i zekatit dhe ndarja e trashëgimisë. Një aspekt unik për zhvillimin e algjebrës ishte dëshira për të kalkuluar llogaritë e dala nga ligji islamik pa përdorur kalkulator dhe kompjuter. Librat e Al-Kawarizmit ishin të përkthyera në latinisht në shekullin e 11 dhe 12, ku ai ishte i njohur si algoritmi. Fjala algoritm ishte bazuar në emrin e tij dhe punët e tij matematikore. Pa punën e tij në zhvillimin e algjebrës, aplikacionet moderne të algjebrës dhe matematikës, si për shembull inxhinieria, nuk do të ishin të mundshme. Punimet e tij shkencore u përdorën si libra matematike në universitetet evropiane edhe qindra vite pas vdekjes së tij.